Mirëmëngjesi, jemi rikthyer sërish në studio dhe kemi në studio At Nikola Gjufkan. Në fakt është dalja e tij ekskluzive për mediat për të le të themi për të folur dhe biseduar për atë se çfarë ndodhi dhe qarkulloi pa diskutim. Dhe më lejoni që të drejtohem direkt me një pyetje që e kemi të gjithë besoj. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjeta. Mirëmëngjes. Tani pa diskutim që të gjithë njerëzit janë në dieni të një bisede dhe një video që qarkulloi të një bisede erotike që doli dhe u shfaq. Po. Si qëndron e vërteta? Ju përfshit në një skandal me biseda erotike. Po. Në rast parë mirëmëngjesit gjithë atyre që na ndjekin në këto momente. Unë nuk e kam problem fare, po fare me këto. Të gjithë e njohim teknologjinë, besoj edhe ju që jeni gazetarë, dini që janë montimet, dini që janë shantazhet. Ja, këtu më lejo të ndërpres direkt, dini... sepse në gjykimin ton profesional, në lejo të themi që ajo nuk ishte montazh. Si nuk ishte montazh? Ka dhe ekspert që arrin të dalojnë nëse ajo është teknologji artificiale, inteligjencë artificiale, të... por në këtë rast nuk është. Atëherë. Do të thënë, që ti të sqarosh si qëndron e vërteta jote. Në një deklarat për rrjetet tua sociale do të thej që është me inteligjencë artificiale. Patjetër, edhe i qëndroj kësaj gjëje. Po ishte imazhuar. Sepse jo. Po. Vetëm diçka, sepse në fund të gjithë intervistës ti e ke pranuar edhe vetë. Që po, kam qenë unë që kam folur sepse unë kam dhe një jetë personale për te kishës. Pastaj më pas ju tha që ishte e montuar, kështu që si qëndron e vërtetë. Po, ja, e vërteta është kjo. Në rast të parë unë do bëj një padi për atë emision. Që nga Piranja doli Cironka, pra dolën këshu, do më dhënë, Cironk fare nga Piranjë, po t'i shikoni me vëmëndje, t'a shikoni të gjithë atë emisionin, një bisedë nuk ka lidhje fare me tjetërën. Personi që ka ardhur tek unë, quhet Kika, Krishnik Husaj. Krishnik Husaj ka ardhur tek kisha jonë, është ky këtu, nuk e di ta fiksoj pa kamera, pra është ky këtu, ka ardhur në emër të biznesmenit Bexhet Pacolli. Edhe ka thënë që At Nikola, zoti Bexhet Pacolli, më ka dërguar që të bëj investim në kishën ortodokse të Elbasanit. Edhe unë me thënë drejtën, unë ndjeva shumë i gëzuar dhe shumë krenar. Ju keni fakte për këtë? Kemi kamerat e kishës. Janë kamerat e kishës. Me zë dhe me figurë. Okej, dhe ju mendoni që kjo është një gjë që ju ka ardhur juve në formë provokimi nga ky personazh. Nga ky personazh. Ju njihesh më përpara me këtë personazh. Më unë e njihja kështu që ishte që ishte duke pasur kamerat e kishës. Që kishte hyrë në burg, duke pasur kamerat e kishës, siç po e deklaron. Kur është momenti që mund të dalin ato pamje të ato do vi do t'i marrë prokuroria. Po. Pra unë sot, që është ditë e hënë, do shkoj bashkë me avokatët e mi në prokurorinë e Tiranës. Okay. Për të bërë një padi për këtë emision të cilit ka bërë këto lloj montimesh, që nuk kanë lidhje fare me njëra tjetrën. Po, ka një gjë që të bëjmë një lloj lidhje ne, le të themi në një farë mënyrë, me çfarë bëjmë bisedë ti e di si funksionon emisionin që ne bëjmë totalisht bisedë, por edhe për ta, meqense është dalja jote e parë kështu publikisht. Tani, ti po thuaj që më lejon të them atë. Si po thuaj që të erdhi ky person dhe të prezantua në kishë. Emrin e Bexhet Pacolli. Në kishë. Ndërkohë kish. Ti e ke bërë bisedën virtualisht me këtë person duke përdorur një fjalor unë virtualisht as pak korrekt nuk... për figurën tuaj apo jo? Saktë. Unë virtualisht nuk kam bërë asnjë bisedë. As ishit ju si akaunti juaj, profili juaj? Fare. Po i kujt ka qenë? Atë ta gjinë Cironkat. Po si e keni fjalën që në emri juaj ju mendoni që ja u kanë vjedhur juve rrjetet sociale dhe kanë biseduar me këtë person? S'kan çat mjedhin se unë nuk kam atë lloj, ato thoshin ç'a ishte Snapchat. Po. Unë nuk kam Snapchat. Pra thua që bisedat janë të stisura. Bisedat janë të stisura, shiko. Si ke komunikuar me këtë zotrin? Po, jo, vetëm erdhi në kishë. Vetëm në kishë. Vetëm erdhi në kishë. Erdhi bashkë me një djalë tjetër, pra ishte Gjoja, ishte arkitekt i Bexhet Pacollit dhe do bënim stolat e kishës, do bënë restaurimin komplet të kishës nga Bexhet Pacollit. Në fakt, biseda juaj më passhme nuk ka qenë aq në mënyrë formale biznesi.
Po, në ka qenë shumë shoqërore, shumë pas. Po patjetër shoqërore, i thëllshëm se. Shiko, ne nuk ju e dini që unë edhe këtu me ju kam bër humor, kam bër gallat. Unë kam fol për Big Brother, unë kam fol këtu e kam thënë. Keni folur edhe për martesat në tjetrin gjinin. Bravo, këtu e kam thënë që unë nuk i mbyll deri. E pam edhe ne veten tonë tek atje, por ka një gjë në këtë moment që ne me të vërtetë kemi pasur shumë të ftuar dhe ne i respektojmë të gjithë të ftuarët që kemi në emision. Kemi pasur dhe ata që kanë prirje të tjera ose pëlqime seksuale të cilit i di vetë në jetën e tij private. Dhe ne nuk gjykojmë se çfarë zgjedh atë Nikola në jetën private, pëlqen meshkujt apo pëlqen gocat. Po. Sepse kur jeni në mantelin, po në mantelin e është tjetër gjë pastaj. E besimit pastaj është tjetër. Nuk diskutohet, nuk diskutohet. Ti nuk ke thënë ndonjëherë që pëlqen çunat prandaj. Dgjoj. E gjithë kjo ka një gjë shumë të jashtëzakonshme, shumë të bukur. S'ka marrë vesh. Jo, s'ka kam. Okej. Ka një gjë shumë të bukur në mes të gjithë kësaj. E para punës me këtë gjë, unë vërtetova, jo vetëm unë, po gjithë ata që janë dashamirës të kishës Fanolit, vërtetuam që ne pas kemi punuar. Po si ke punuar për emrin tënd? Ne pas kemi punuar edhe i kemi shkelur në kallo kishës ruse, sepse jo më kot ambasadori rus doli në OKB dhe foli për aktivitetin. Po nuk u mor askush me lishën, pra u morën me ju personat e fjalorin tuaj. Tani me thënë të drejtën, sinqerisht edhe për te respektit, unë jam totalisht e shokuar nga ai lloj fjalori dhe nga ajo lloj bisede dhe përfshir këtu edhe Benin që ju e tha çfarë do t'i bëni të Benit ju të dy nëse bëheni bash. Kjo ishte e turpshme. Atëherë, të vërtetë besoj se edhe për ty turpshme. Ishte e turpshme. Është shumë e turpshme. Tani, aty ku e lash që ne pas kemi punuar kaq shumë, sa që i kemi shkelur në kallo kishës ruse, janë ullatusit po e po njërë. E kjo ishte një formë për të shumëruar juve. Kjo është një formë shantazhi që atë Nikola Gjufka të tërhiqet, të trëmbet, mua më morë në 11:30 të darkës. Ju shantazhuar? Kuru dha kjo gjë, mua më morë me një, atë Nikola që ka dalë, e thashme, për që ka dalë, më dërgoni të shikoj që ka dalë. Edhe e kam parë një herë, dy herë, tre herë, e kam parë shumë herë. Edhe është diçka që nuk ka lidhje fare gjërat me njëra tjetrën. Nxorrën një që unë shaj Shkodrën, tash e prit kur të nxjerrin një që shaj Lushnjën ose ku diun. Shaj Kinën. Nuk është thelbi tek shaja, është tek shaja dhe te fjalët banale. Retorika që ju përdoret për një person aktual. Si retorika që unë përdora për një person aktual? Por sa po e përmendi ka qenë biseda që ti ke pasur me zotrin që ti thua që është Kika, apo jo? Po, po. Dhe që u prezantuar që... në emër të Bexhet Pacollit. Në rregull, biseda me të, po nuk folët asnjë moment të pak nice ose fash ju, nuk folët asnjë moment që si të dërgo, si të gjeti ty po, ose si u gjetët juve të dy bash, dhe çfarë lidh Bexhet Pacollin, zotrin e nderuar me ju lidhjen, domethënë na si bisetuan, ne nuk pam asnjë gjë ti investimit të kishës për solat edhe për këto. Juve nuk folët për këto, po ju folët për djemt, sa i mirë është ky, po ky shikohet nga kjo, se nuk dua të përdor të njëjtën. Ne jo përdori se unë shikoj të them. Po ju mund të përdor të tjerë. Do të thotë, unë mund të përdor, unë mund të përdor dhe po mund të përdor ndoshta në televizion sepse edhe un kam imazhin tim për të ruajtur. Patjetër. Por në zhargonin e përditshëm, un nuk kam mantelin. At, mund ta përdor me Rominën dhe me Rein dhe me njerëz të tjerë një lloj zhargoni që ma lejon, ndërsa ju pretendoni se jeni shembull pra për fen tuaj dhe për ata që ndjekin rrugtimin tuaj. Patjetër, patjetër. Tani tu e kemi të gjithën se unë dëshiroj që ta sqaroj gjithë këtë dallamahi. E kupton? Kjo e drejtë për drejtë pjesa e Benit, te pjesa që ne po flasim, diskutimi që u bë. A ka dal nga goja jote ajo fjalë apo jo? Dgjoj. Unë për drejtë fare. Atëherë. Shikojni të gjithë atë skenën, domethënë shikojni me kujdes, shikojni me vëmendje. E gjitha ajo nuk ka një vi logjike. Një herë në makinë, jo, po unë flas me logjikë, unë nuk jam antikapat, po flasim për fjalë, për deklarata që ju i keni dhënë dhe po përpiqeni të shmangeni dhe tani, e keni thënë ju atë frazë apo është e montuar? Absolutisht, absolutisht. Çdo lloj gjëje që është dhënë aty, jo biseda, jo sharje, jo ofendime, të gjitha këto gjëra thash janë gjëra teknologjike. Pra ju nuk e keni thënë atë bisedë. Biseda ime në kishë, ka qenë një intervistë që un po flisja për kishën.
Pra, çlidhje ka intervistë ishte çfarë do bësh ti me Benin, çfarë do i bëni ju Benin dhe sa i mirë është Benin? Po të them intervistën tek kisha. Po të them intervistën tek kisha. Po. Pra, tek kisha aty, unë them, ore e pranoj gjithçka. Po. Po. Pra, por nuk po. Por kjo është përpara se të ndodhë çdo gjë. Pra nuk ka vi logjike. Do të thënë pranon ti përpara se të ndodhë çdo gjë. Po, po flisim për kishën. Pra po flisim biseda kishtare, biseda teologjike. Jo, ishte jo, jo. Jo, gazetari, gazetari të shërbim. Ti për gazetari, gazetari, po? Që ishte 20 vjeç. Jo, më është pyeti, më tepër dhe do doja që të regoj pak më shumë respekt se është shumë gazetar i mirë dhe pashtë. Me të vërtetë, jo, nuk, ka një gjë, ja. Se përveç se ti je shan pa e ditur identitetin e tij dhe thua që hajde të shkojmë. Po e shava. Shko tani. Ajo ishte fal, edhe mua nëse do makshë treguar vetëm zërin tënd. Ti thuash dikujt tani, ti je në një bisedë. Po e shava. Që ishte totalisht ose me çunat, po jo, po ishte për te çunat. Më kthe përgjigje ku është. Po patjetër të ktheun që dolët ju me imazhin tuaj dhe me personin tjetër që ishte i mbuluar dhe that, ta kapim çik të Benit dhe të ashtu Benit, se s'dua, domethënë. Atëherë. A ishte kjo, ishit ju dhe fjalë tuaj, se po e vendosun në gojën tuaj apo jo? Atëherë. Unë mua më ka ardhur një video. Po. Midis Janullatusit dhe Çimpekës. Në një moment të sikletshëm, duke kryer marrëdhënie intime. E shumë gjëra tjera. Dhe shumë edhe ajo është, edhe ajo është, edhe ajo është inteligjencë artificiale. Okay. Pra ajo është, Dani. Nuk është e vërtetë. Por, po ta shikosh, do me thënë të duket 100% vërtet. Tani në lëmën e kësaj kohë që ka ardhur, shumë e shumë persona kapen pas inteligjencës artificiale, sepse inteligjenca artificiale është kthyer tashmë, le të themi si një mjet shpëtimi për shumë të vërteta që ka ekspertë që e dallojnë. Po, ama është ajo që po thonim që në fillim, që ka ekspertë që e dallojnë. Dhe në bazë të ekspertëve dhe në bazë të mënyrës se si është folur, në atë filmim nuk ka pasur inteligjencë artificiale. Ajo i ngjelet prokurorisë së Tiranës. Pra, në qoftë se unë, t'ju them diçka, në qoftë se unë, do ndihesha në faj, do ndihesha në mëkat, do ndihesha ku diun i turpëruar, i friksuar, do kisha marrë avionin i dashur dhe do kisha ikur. Siç bëri në 2005-ën një prift nga Korça i Janullatusit, që shkoi me një djalë, doli në media, e keni ende në për. Po ndoshta po luan dhe kartat e fundit. Bëri, për po jo, më unë s'kam karta fare për unë, ju e keni parë dhe ju e dini që sa jam sulmuar unë nga Janullatus, nga kisha ruse dhe nga kisha serbe. Pra, edhe e gjithë kjo zallamahi po bëhet që atë Nikola të tërhiqet nga kjo rrugë. Sepse po i shkel në kallë shumë personave. Më beso mua që nuk i shkel në kallë nëse ti tregon orientimin tënd, pëlqimin tënd, privatësinë tënde, nuk i shkel. Unë pëlqimin tim e kam treguar publikisht. Pëlqimin tim, orientimin tim, unë po t'isha gay, unë do ta pranoja. Pa. Sepse tek e fundit, secili ka... Ama ju i keni përkrahur, ju keni shënë përkrahas, dhe keni thënë që edhe do të celebroni dhe po të vinë në kishë, unë i mirë pres. Po, për këto, keni shënë korrekt. Sepse të gjithë i minjerës për para Zotit. Pa. Por, të bëhen këto lloj shantazhesh, të bëhen këto lloj kurthesh, kjo për mua është kot. Pra, e thash, nga Piranja, u bëciron. Shko, tani të flasim tamam, të vazhdem të flasim tamam. Për çfarë të vjen keq nga gjithë ajo bise dalje një imazhi tënd në publik. Nuk më vjen keq fare, më vjen mirë. Që ju dolet me ato fjalë. Sinqerisht më vjen mirë. Vjen mirë okay. Që të sulmoj. Dhe më vjen mirë, edhe më vjen mirë nëse do vazhdojnë akoma, le të vazhdojnë ende. Se kemi gjëra të tjera për të dalë? Ato e din ato, siç nxorrën këto, mund të nxjerrin të tjera, dikush tjetër mund të nxjerrë tjetër, këto i vërteton prokuroria, i vërteton shteti. Të paktën pra, sipas këto i vërteton shteti. Sipas pra, këto i vërteton shteti. Po, u takuat? Lat një takim pas shpresës. Qoftë edhe për çështje biznesi. Nuk ka lidhje fare. Un nisa me këtë kikën, pra erdhi te kisha, folëm, do bëhet kjo ajo. Po. U mistua ti. Dhe un nisëm. Se ishte muhabet miqësor. Edhe un nisëm për të shkuar, për të takuar Bexhet Pacollin tek disa zyra që ndodheshin, mund t'ia them emrin televizionit? E ndër më mirë mos të mos që ndodheshin në një televizion. Po, tu në Tiranë. Po, okay. Edhe shkuam atje dhe po pristin Bexhet Pacollin që të vinte. E qartë. Edhe e gjitha kjo. E takove ndonjëherë? Jo. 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 Edhe unë i bëj thirrje nga ky moment Zotit Bexhet Pacolli të shikoj me kujdes këtë person që flet në emër në emrin e
në emrin e ti, që kush është ky të dalit të flasin emër, se është personalitet, Bexhet Pacolli është personalitet shumë i madhë. Teni. Dhe shumë, unë ja vërtetoj shumë letë, ja vërtetoj shumë letë, që ky zotria, që unë zora në foto, me emrin Kika dhe Kreshnik Husaj, ja, ky këtu, dhe me thënë imagino, me të bë për vete ky, dhe me thënë, po si arritit e ty, pra, se këtë s'pukurë, si arritit e ty, se po arritin një dhe konfidenca me ty për të bërë atë bisedë. Konfidenca, unë kam me të gjithë, edhe me ato që nuk i njohë, kam konfidenca, sepse kleriku shprehet me të gjithë, kleriku shprehet me të gjithë, dhe unë flasë njësoj me të gjithë. Ashtu, në atë lojforme? Si në atë lojforme. Atë lojforme që dolën, pra, ne i pamë. Shiko, tani, ose ju nuk doni që të më dëgjoni. Ju më dhe po të dëgjojmë shumë njerë. Ose nuk e di. Tani, unë po ju a them. Po. Pra, unë po ju a them. Që të gjitha këto janë të stisura. Të gjitha këto janë të montuara. Unë nuk kam frikë as një. Fare. Shiko, pëse nuk e ndalove një moment Kikën dhe ti thoje që të lutëm. E kam ndaluar disa herë. Është e pa mundur. Mua nuk më ka hije fare që të bëj një biset të tjilë me ju. Ashtë më tepër në rrath parë nuk jeni miku im, si jeni shoku im, nuk kemi atë konfidencë dhe unë sa po ju njoha se ju jeni si i dërguar i një personi tjetër. Apo ja? Po. Unë pash aty në video që isha duke i rënë kitarës. Po. Më kuptan? Pash aty gjithashtu që isha... I bje dhe i bje shumë mirë. Po pra, e praj, keni shënë. Ishte e vërtet ajo sekuensat pak. Pash, po më të zyra kam qënë pa tjetër. Por të zyra kam qënë pa tjetër. Të gjitha pjesët e zyruara kam qënë tjetër. Pra të kanë modifikuar vetëm zërin. Por të gjitha këto lloj montimesh, unë me thënë të detur nuk e dija. Aqa ishte inteligenca, aqa teknologjia, unë nuk e dija. Një miku im, shumë mirë. Po jeni vetëm të që këto gjëra vërtetojnë, edhe llogaria e Snapchat-it vërtetohet se në llogari të kujt ka qenë. Unë atë kërkoj nga prokuroria. Okej, çfarë ndodh nëse prokuroria vërteton që kanë qenë të vërteta? Po s'ka si të vërtetoj që janë vërteta, se janë vërteta. Jo, flas çfarë ndodh. Çfarë ndodh? Siç ndodh. Hipotetike. Po nuk ndodh. Po në situata hipotetike po. Po nuk ndodh. Pra nuk ndodh. Mirë pra po. Nëse unë shiko. Nëse prokuroria do të thotë se çdo gjë është e vërtetë, do të jep ti dorëshën, do largoheshit nga drejtimi i kishës? Po më. Atëherë. Nëse unë do kisha bërë një gabim kanonik kishtar, unë direkt do kisha dhënë dorëshën. Do kisha hequr kapelen, edhe do kisha vënë çelësin kishës dhe do dorëzoja Ministrisë së Kulturës. Sepse unë e kam atë guxim. Po, ama unë kam qenë prifti, më fal. Unë kam qenë prifti i parë ortodoks që mbajti meshën shqip në Kosovë. Dhe për këtë gjë jemi në përgjigje. Unë kam qenë prifti i parë dhe jam prifti i parë që po i dal kundër tre kishave më të mëdha që ka bota ortodokse, serbe, greke dhe ruse. Dhe unë i pres këto sulme, pres edhe shumë sulme tjetër kush e di çfarë do mbajnë. Por unë dua të theksoj që jam i kërcënuar nga gjithë kjo situatë. A nuk me ndonë që në këtë moment do ishte mirë që të bëje një tërheqje të përkoshme nga kisha deri sa gjendja të zbardhe? Fare, pse duhet të rriqem nga kisha? Po me të vërtet atë kanë kërcënuar këshu edhe qoftë edhe duke kaluar në rrugë, në Elbasan, njërës? Jo, në Elbasan dje umblodhën besimtarët e lagjes, erdhen aty të kisha edhe ma ofrun bështetja. Sepse unë jam zgjedhur prit me firmat e besimtarëve të lagjes Kala. Edhe pas dje ishin disa gazetarë që po shkoshin afër kishës dhe po pyesin besimtarët si një njuat Nikola Gjufka. Dhe kjo gjë është shumë pozitive për mua, sepse unë jam zgjedhur nga lagja ime. Pra nga njërzit e tu. Njërzit që janë Kala e din kush është atë Nikola Gjufka. Po, tani, a e vërrej që mund të këtë ndryshuar shikimi e atyre njërzve që janë futur në kishën tuaj? Fare. Madje, të them edhe një gjë që pra ndaj thash shpar sa mirë që dollën këto. Unë nuk e dija, sinqerisht nuk e dija që unë kisha kaj shumë bështetës. Pra që kisha që unë drejtoj, pas ka kaj shumë bështetës. Pra ke marrë më shumë bështetjet se sa kritika në këtë rast? Nuk kanë gjel politikan, gazetar dhe artiste këngëtar, pa më marrë në telefon. Pra ka thënë Lajrit Vasili, me që ju keni pas misi? Cili ka qënë mesajë? Atë Nikola mos e qaj kokën për këto budaliqe.
Këto janë thjesht shantazhe që ti të tërhiqesh nga kisha. Jo vetëm Laerti, po të gjithë ato që më kanë marrë në telefon. Është shumë e afërt marrëdhënia që kemi. Dhe un kam marrëdhënie të afërt me të gjithë ata që vinë edhe mbështesin kishën. Jo, besoj se thua edhe për shkak të videove që kanë dalë në ekran me referuar gjithmonë në video. Po, janë gjithmonë mbështetur. Dhe jo vetëm ai, po dhe shumë artistë të tjerë, dhe shumë këngëtarë, dhe shumë politikanë, unë nuk kam parti. Pra, unë nuk kam një parti politike, unë i dua të gjithë. Në total të gjithë të saj, a ke një këshu, një keshardhje, për çfarë vjen keshë ose një falje? Asi gjë, fare, mua më vjen mirë, sepse e para vërtetova kë kam miq, kë kam mbështetës, vërtetova se çfarë mund të bëjnë gazetarët dhe emisione gjobaxhish se ato, sa është, për mendimin tim, Cironkat, se i ra vlera, pra nga Piranja unë ndiqja gjithmonë, nga Piranja u bën Cironk fare. Më vjen mirë që u mor me mua dhe më vjen mirë që po vazhdon të merret me mua dhe kushtet di do vazhdoj të merret dhe le të merret me mua, jo vetëm me mua, po me kishën, vit pysi njerëzit, si fletat Nikolla, si shpretat Nikolla, e gjitha. Kush politikan të mbështetis, e nuk më the? Nuk ti them emrat se. Po një mur, një nga 10 më thuaj një të paktën. Nuk ti them dot, sepse po mirë, tek artistët, këngëtarët që the. Na veço. Tek artistët dhe këngëtarët. Ja, të veçova Laertin. Do të thënë sepse janë Laertin nuk e veçova, më kanë marrë, ja pra e tregova. Pra më kanë marrë dhe nuk mund, do të thonë kur tjetri të merr në privat që atë Nikolla, nuk mund të tregoj emrat. Tani ajo gjë që ju veçon nga ne pjesa tjetër është ajo pjesa hyjnore dhe shpirtërore. Hyjnore nuk është, shpirtërore. Jo, them, ajo se çfarë ju ndan juve nga ne. Prandaj njerëzit besojnë sepse ju keni një diçka më të madhe se sa ne mendojmë. Dhe keni këtë hyjnorën, pra këtë besimin tuaj. Tani nëse ti do ta kthej kokën pas, dhe do thoje që unë këtë djalin se ajo pjesa të Kikën. Kikën, nuk e di, do ma thuash ti nëse fole me Kikën mbrapa, po s'fole, kontaktuat jo, apo jo. Kikën nuk kam fol fare, e merja në telefon dhe pyesja. Nuk ta sqarua, po. Po, e merja në telefon dhe pyesja edhe do më thënë pyesja ç'do bëhet me Bexhet Pacollin dhe nuk më hapte telefon. S'hap të telefon. Okej, okay, po thoja për tjetër gjë, sepse ju thatë që i vetmi moment që ju mendoni që nuk ka qenë me inteligjencë artificiale, është ai i zyrës, sepse ju thonë aty jam unë po me kitar, jam unë atë bisedën se po priset bëj një takim apo jo. Patjetër, patjetër. Tani është po ai moment që ka ndodhur po në zyrë që ju keni atë lloj retorike duke folur edhe për kolegun tonë nderuar, për gazetar. Tani do kishte një moment ose në mendjen tuaj që vjen kështu ana shpirtërore thuhet që po të kisha mundësi do i kërkoja falje për mënyrën si kam thënë fare të bëhemi dy burra bashkë dhe të kapim atë djalin atje. Atëherë unë nuk pendohem. Një. Okay. Unë nuk tërhiqem nga rruga për të forcuar dhe për të çuar përpara kishën ortodokse ato që fale kombëtare shqiptare. Këto gjëra gjithë të situatët që ndodhin, më japin më tepër ego, më japin më tepër forcë për të vazhduar për para. A mendon se do kesh më shumë përkraje nga komuniteti LGBT tashmë? Urdo? Mendon që do të kesh më shumë përkraje nga komuniteti LGBT? Ç'lidhje ka komuniteti LGBT? Po, ju jeni gjithmonë, në keni qënë gjithmonë me qëndrime përkrase ndaj tyre. Ndoshta duke besuar ata këtë video, e marim mirë qënë që është e sakt, mendon që do kesh më shumë përkraje nga ta? Unë nuk kam lidhje fare me ata, po unë e kam thënë këtu publikisht e ju që çdo që të vinë në kisha është hapur për gjithë, se kisha nuk është pronë imja, nuk është shtëpia ime, nuk ma ka lënë nëna dhe babai mua. Pa nga ana fetare, ju e keni thënë vetë që është Eva dhe Adami. Është Eva dhe Adami, jo Adami dhe Ademi. Këtu e kam thënë. Unë nuk bëj martesa, unë nuk e shkalu ngjillin, sepse janë disa gjëra kanonike, të cilat. Por nuk jeni kundër. Si? Por nuk jeni kundër. Kundër kujt? Kundër martesave të njëjtit. Jo, flas për martesat, flas për lejimin. Komuniteti LGBT e di vetë çfarë bën, ç'më duhet mua të merrem me ata. Tani duke qenë se quam vetëm të sulmuar edhe nga qarshet greke, edhe nga kishat gjithashtu, a ke frikë për shembull apo thua që tashmë mora akoma më fuqi dhe kam njerëzit për vete dhe mund të vazhdoj? Që do vazhdoj më egër, kjo nuk diskutohet. Pra që do vazhdoj të luftoj më fort, kjo nuk diskutohet. Do me dhenë, edhe më vjen, po e përsëri, pa, do me dhenë, më vjen aq mirë që ndodhën këto, sepse, shiko, nga një herë, këto le situatash të bëjnë më të fort. Në fillim, të gjithë njërzit,
të gjithë njerëzit vinin aty te te kisha dhe thoshin Nikola, mos u mërzit, se këto janë gjëra që do kalojnë, thore, po për çfarë duhet mërzitem unë? Pra, unë s'po mërzitem unë që më kanë nxjerr aty, që po thonë lloj fjalësh, mërziten ju, po rrihem mos u mërzitni fare. Jo, edhe kur erdhën të pyetëm ti të janë top fare, kështu. Si? Qasja nënës tënde, si ka qenë? Mama ime se çan kokën fare, se mamaja e di çfarë djali ka rrit. Un jam kalajs. Edhe nuk e vras mendjen për këto Ciro, as për Cironka, as për Janullatusin, as për ato politikanët edhe i bëjthirja atyre politikanëve që mbështesin edhe financojnë këtë lloj emisioni, edhe Janullatusit gjithashtu. Nuk e vras mendjen fare, jam më i fort, do vazhdoj më i gërë se çkam qënë në luftën kundër Anastas Janullatusit, kundër kishës serbe në Kosovë, që ka zaptuar kishat shqiptare, edhe sigurisht kundër ambasadorit rus, Vasiljevski, që i kishte, që doli edhe përbalti emrin tim, duke thënë që prifti nacionalist, shqiptare, ekstremiste, këtë ati, unë jam shpallë në ngrata edhe në Greqi dhe në Serbi. Se duhet shpallë në ngrata unë, me justifikimin si ekstremist shqiptar i rrezikshëm. Po. Më kupton? Pra, gjyqin me Janullatusin, u hap një gjyq. Janullatusin më hapi një gjyq për parë disa kohësh, këtu në Tiranë. Edhe, normalisht, unë mora avokat. Dhe gjykata e Tiranës shpalli mos kompetencë për këto gjyq dhe ja delegoj Elbasanit. Pra, gjykatës e Elbasanit. Kam bërë dhe gjyqet të tjera që i kam fituar. Po. Dhe, inati Janullatusit, mos haro se është burë plak, është 90 vjeç. Eta? Dhe inati Janullatusit, është nuk po di që atë bëj më, nuk po di ku të aqoj mëndin më. Po, pse të atë që është 90 vjeç edhe? Po, sepse është pleqëria. A, më doni. Pra, pleqëria, bën këtë gjë, je para, sa i para ka. Unë nuk krasojmë dhëtë me Janullatusin. Okay. Se unë s'kam para. Pleqëria që s'bën? Kushti do t'i finansoj këto procedurat ligjore që do ndërmarrësh tani? Shqiptarët e diasporës. Kam folur këto ditë dhe ato do më ndihmojnë për të dalë kjo e vërteta dhe pa tjetër për t'i bërë pa di Cironkave. Atyre, jo persona, se ti ke edhe me personin që takuat ke lënë diçka për gjysmë, për jo? Me Kikën do meret. Aja këtë në tyre? Letë merë në ato me Kikën. Ka ndodhë ndë i biset tjetër që nuk ka dalë me si ushë që thua që po mund të... Farë. Dhe shiko, unë e thash pak më për para. Unë po tisha në fajë dashur, nuk do vijat flisja këtu të ty. Se unë nuk jam hipokrit. Po me Shkodrën, se kisha ishë personalës? Për qenë dhe fare Shkodra? Si me Shkodrën? Me Shkodrën, kërësisht, po. Që... Përdore një retorik jo shumë shmirë për Shkodrën. Një pak nësi nga Shkodranë, dhe pse thua është në fakt në gjithë Shqiprinë. Jo po djep kulture, thoje, jo po kështu, jo pa ashtu. E kanë meritat kopë. Për Shkodrën? Po. Kur doli kjo së nga pa? Ka shumë video që ka dalë tje, duhet ta kështu. Ka dalë tje, tjetër? Dhe ata kanë përremëruar dhe video të tjerë. Ti s'ke fërë për Shkodranët, nuk e të në një Pra e përmëndë të pjesë retorikës të ndë. Së të kuptova. Sa për thatë vetë, pra ndaj e morëm shka, sa për thatë ju, që kisha fola për Shkodrën, do kasë edhe për Lushnjën, qa s'do nëzjerin. Mi më këto ato leti nëzjerin, unë se ka problem, fare. Dëpëse një vetini si që keni të në për Shkodrën e kemi fjallën, nuk është se për Shkodrën, unë kam bërgalat. Në ke bërgalat. Pra, patë në një gjatë ty, pa atere, pjesë e Mendova që kanë dhjerë tjetër sot. Jo, sot. Tu po flasë tjetër sot. Do me thënë këtu nuk kanë dhjerë tjetër sot. Te Shkodra nuk ka inteligencë artificiale. Letë në dhjerën sa të duan se ndërë do më bëjnë. E pari e që më bënë më vip se qisha. Oke, shiko. Edhe kjo, a ka një të mirë? Ka një gjë shë... Ti dhe gjithë atë shikuesit besnik të emisionit tonë, e din shumë mirë që ne nuk bëjmë gjyqe publike, dhe kjo nuk ishte një tjetë. Pa tjetë. Kjo ishte një biset, sepse ti je ke qënë prej kohësh një ndërtëftuarit tam të herë pasershëm, dhe ne lam këtë hapsirë të dedikuar për të bërë një lloj bisede për tej asaj që është parë, për tej asaj që është publikuar. Dhe le të themi që doni me patjetër kishim të nevojshëm që të ishim ne kaq të drejtë për drejtë me ty dhe të kishim të gjitha pyetjet për të ndërtuar. Sepse janë dhe pyetjet e publikut. Po, patjetër. Ka nevojë të dëgjojnë shpjegim. Faleminderit shumë që ishe sot këtu. Unë ju falenderoj shumë.
për që më ftuat, që edhe unë të shprehesha, më kanë ftuar shumë televizione. Po zgjodha këtë të parin. Faleminderit. Duke qenë se këtu bashkë me ju kemi bërë edhe gallat, edhe humor, edhe teologji, edhe patriotizëm të gjitha bashkë, sepse për mendimin tim ky është një emision që i pret dhe i mirpret që të gjithë. E vërtetë është. Dhe kjo duhet të thënë dhe më lejo që në fund ti bëj thirrje ministrit të Brendshëm, zotit Hoxha, për shkak se unë po kërcënohem me jetë. Sa po ja bëra pyetjen dhe ju nuk ma pranuat. Unë po kërcënohem me jetë për gjitha këto montime e shantazhe. Nga persona fizik apo institucione fetare? Nga persona fizik që punojnë në institucione fetare, shtetërore dhe politike. Shqiptare. Shqiptare. Ndaj, i bëj thirrje edhe një herë ministrit të Brendshëm të më mbrojë mua dhe institucionin që unë përfaqësoj dhe gjithë besimtarët e lagjes Kala, sepse po kërcënohem me jetë. Dhe gjëja e fundit që dua të them është atë Nikola Gjufka do vazhdoj misionin e ti bashk me Lagjen Kala, bashk me shqiptarët e diasporës dhe bashk me të gjithë ata që duan kishën ortodokse, kombëtare, shqiptare të fortë. Zoti ju bekoft ju, edhe mua, edhe ju patjetër. Faleminderit. Okej, ikim publicitet dhe kthehemi pas pak.